Cilësinë e kallëzuesit njëherëzi. Unë ja thash që kur erdha që fakti që në bankën e të akuzuarve ka persona të cilët këto 35 vite kanë qeverisur vendin, kanë qenë president Republikës dhe akuzohen për korrupsion, fshehje të pasurisë, është një lajm i mirë për të gjithë shqiptarët. Unë uroj që procesi të jetë i drejtë dhe përgjegjësia penale të shkojë te gjithkush nga personat të cilët i kanë këto përgjegjësi. Kujtoj këtu që unë nuk jam nga ata persona që kam bërë një kallëzim penal me emër tjetër. Kam vënë emrin tim në fund të atij Pra, kallëzimi jo si Nesti Angoni. dhe i kam qëndruar përgjatë gjithë deklarimeve të mia atij kallëzimi penal bërë në nëntor të vitit 2020, sot jemi pas 6 vitesh. Ka një shprehje të bukur, drejtësia vonon, por nuk harron. Dhe e vërteta është që privatizimi i kompleksit sportiv Partizani, fusha sportive Godina, të cilat sot mund të ishin në dobi të djemve dhe vajzave të rinjve të Tiranës për aktivitete sportive, sot janë 17 kulla të cilat kanë prodhuar pasuri. Tjetra që duhet them sot është që uroj e shpresoj shumë që në ditën vijim, muajt, kurdo që të jetë, të jem këtu dhe për një kallëzim tjetër, që është kallëzimi për 21 janarin. Zoti Balla, pati një Kallëzim debat në ndaj sallën, pati Po, ju e dini fare mirë që prej 21 marsit 2011, kur kam depozituar kallëzimin e parë, edhe më pas, edhe familjarët e të vrarëve të 21 janarit, dhe kujtoj këtu familjen Nika, ka një vendim gjykatës lartë, ka një vendim gjykatës Strasburgut, ka një regjistrim procedimi penal nga ana e prokurorisë posaçme për 21 janarin. Shpresoj shumë që edhe kjo çështje më jepet mundësia si dëshmitar, sepse kam qenë në protestën e 21 janarit, të jem edhe për këtë çështje i Zoti Balla, të ndalemi pak te Partizani. Pati një debat mes jush dhe të pandehurve lidhur me cilësinë që ju keni bërë kallëzimin. E keni bërë si një qytetar apo si kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste? Jo, mund ta sqaroni edhe për opinionin publik dhe e dyta në kallëzimin tuaj. Si siguruat, sepse kjo ishte një pyetje e zotit Maltezi, si siguruat ju të dhënat, sepse ai pretendoi që ju keni cënuar në një farë mënyre edhe jetën e tij personale duke siguruar të dhënat të cilat nuk mund t'i siguroj çdo qytetar Unë shqiptar. nuk do bëj asnjë citim të çështjeve që kam thënë në gjykat, duke menduar që gjithçka vlen është aty në atë sallë. Pjesa tjetër pastaj është konsum publik dhe ndërkohë besoj shumë, dhe e thash dhe në fillim, besoj shumë që kjo çështje do të marrë vendimin e duhur nga gjykata. Zoti Balla, një pyetje, kallëzimi juaj për herë të parë do të sjellë në një sallë gjyqi dhe kryeministrin Edi Rama. Mendoni se do ta përballojë ai një pyetje përgjigje me dëshmitarët apo me gjykatën? A do të paraqitet një herë zoti Balla, se pastaj e përballon apo jo ta shohim seancë? Është përgjegjësi individuale pjesa e paraqitjes në Po si gjykatë. për zoti Rama, zoti Balla të deklaroj që e keni konsultuar me të për ta bërë këtë kallëzim. Shiko, e para është që unë për kallëzimet që kam bërë janë përgjegjësia ime individuale dhe mbaj përgjegjësi për ato, e thash dhe para gjykatës. Zoti Balla, E tha që se keni ja marrë Maltezit se do përgjigjeni para medias për pyetjen e tij, nëse jeni apo jo i kënaqur për Partizanin nga SPAK. Jo, ishte pyetja tjetër Anila. Pyetja ishte zotria tha keni deklaruar në Kuvendin e Shqipërisë që nuk na tret dheu, kështu ishte, jo. Pa parë zotin Berisha. Pa parë zotin, pa të lutem, të lutem. Po, kështu ishte. Atëherë edhe ta thash për tretjen e dheut, ta dhash përgjigjen për çështjen që lidhen me ngjarjet e 21 janarit. Faleminderit. Po për hetimet e SPAK? Se nuk iki me vrap asnjëherë. Po për hetimet e SPAK? Hetimet Nëse jeni apo jo i kënaqur? Ne nuk ndikojmë kurrë në veprimtarinë e prokurorisë posaçme. Konkrete, Po. zoti Balla, a jeni ju pyetja që ju bën nga dëshmitari, nga i pandehuri? Unë gjithmonë e them, gjithmonë e them që po nuk u lejua nga gjykata. A jeni ju i kënaqur me çka bërë SPAK për çështjen Partizani? Tani çështja, mos gaboj se ju jeni memoria institucionale më e mirë edhe pa konkurrueshme. Çështja është regjistruar diku në vjeshtën e vitit 2024, mos gaboj, nga vendimi i gjykatës lartë. Ka kaluar një vit e gjys, koha ka qenë e mjaftueshme dhe shpresoj shumë që dhe koha në dispozicion. Flasim për Partizanin. Flasim për janarin. Jo, Se Gërdeci është çështje Po, po. Pyetja të pandehurit ishte kjo. Jo, po jo, ishin çështje, ishte Zoti Balla, e qartë. Kënaqur për hetimet ndaj Partizanit? Hetimet për Partizanin, jam i kënaqur. Po. Fakti që nga kërkesa ime për shpërdorim detyre shkuar në korrupsion, jam shumë i kënaqur. Po për Belinda Ballukun, jeni i kënaqur që nuk u arrestua? Kur të më thirrin për këtë çështje, t'jap përgjigje edhe për këtë çështje. A do ta, nëse do të ketë një kërkesë të re nga ana e SPAK, zoti Balla për leje për të arrestuar zonjën Balluku, a do të firmosin pro kësaj kërkese socialiste? Mbajeni këtu ke kjo pikë sot se është më e rëndësishme. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit po, gjithëve. Në lidhje me zonjën Kumbaro. Ndjesë ju mbajtëm sot. Dëshmi të mbara dhe punë të mbarë.